Roma dhe gjusë të dashën, mirë më Roma të gjithë juve, për i takomi në D-Podcast me mua, Agën Recepin këtu në frekuensat e Radio Dukagjinit, dhe përveç në radio mundin e me na ndjek edhe live në YouTube. Mysafirën që e kam sonte të pranëshme në studio, në fakt nuk kam nevojë me prezantu, sepse jam i bindur që shumica për juve, saktësisht 740,000 herë është parë profili i saj dhe vedjet e saj gjithsej në TikTok. Por çka do thot me kriju për mbajtje TikTok, sidomos në rast të vlerësimit të produkteve, aktiviteteve, ushqime, restoranteve dhe të ngjashmeve, kemi me diskutu pikrisht me personin që i bën këto vlerësime dhe këto video mjaft publike dhe që marrin mira e miliona besa klikime. Kënaqësinë me pas në studio Gresa Boshtraj. Gresa, mirëmbrëma dhe mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit shumë për ftesën. Të lutem, është kënaqësi dhe hiç nuk e egzagjerova kur i përmenda klikimet mirësha dhe milionçe, sepse ka edhe video të tuat në profilin tënd në TikTok që kanë marrë miliona klikime, 3.4 kanë njëna prej tyre që më bëhet në mendje, sepse më kriju përmbajtje prej Kosovës edhe më pas 3.4 milion views, shikime, mendoj që është goxha e rëndësishme dhe goxha sukses i madh. Kështu që përgëzime për atë pjesë. Faleminderit shumë, faleminderit. Po, edhe në anën tjetër, domethënë, gjithsej kishte 740,000 pëlqime në videot e tua që janë pothuajse gjysmë milioni, edhe kjo i bën që pak a shumë 1 milion herë gati janë bë like në përgjithësi videot e tua. Po tregona pak më shumë në shat çka është përmbajtja e videove tua të TikTokut. Unë përmenda kalimthi, po çka saktësisht ofron në shtap profili jot në TikTok, edhe qysh kem bridri në shtë pikë, më thonë, ku ka qenë që ajo ideja fillisare që ke thonë mirë, po e bëj një vlerësim, po jo vesh një vlerësim të muhabetit mes shëshnis, po filloj me nda dhe me audiencën për tej. Okej, ka fillu komplet vesh me knacin që kam unë edhe që më fanë se flak të ushimit, edhe mandej punuva një kompani që është komplet about content edhe video, edhe e mora një farë ekspertize aty edhe fillova kitë si pahiri, si fore, me inqizu, edhe ka pak që ashtu në TikTok këtu e montu edhe mi postu. Me akum njësë shumë arol, edhe qëfar kontenti bëj review është që dhe me thonë restorantet, ushqimin në Kosovë, se jemi të mirë, unë menojmë përgjësi jemi të mirë edhe për ushqim në Kosovë, bëj review ose edhe produktet ndryshme, me hikom hi pak edhe estetikës, po ajo ma pak, pasaj e hapa edhe në Instagram, me Insta Reels, do me thonë vish me video, edhe pash edhe në Instagram po pritë te për mirë, normalisht, gjithmonë, jo mundu më konë konsistente, pra me postu të pak të njëherë në dite ose çdo dy ditë, kështu që dikur shpërblehet edhe po mdo këtë herë pasere, me kalim të kohës, ja kom njësë edhe me u bojë ma profesionale, me montu ma mirë, me inqizu ma mirë, edhe ja ka njësë edhe njerësht me vlerësu videon, me shiku, me bo like, me i pëlqy kontenti, ky kontent. Mm-hmm. Po edhe unë në fakt si një person që i kanë ndjek videot e tua, që ka më ka pëlqy ka qenë është atë se është një farqasje pak ma profesionale, për dhëmë kushtimisht e vlerësimeve të tila dhe restoranteve të tila, sepse mundi me qenë është atë disa kështu krijues shqiptar që nështë atë posojnë rrët restoranteve, po ajo jote ka qenë një qasje pak ma profesionale, edhe nështë atë ka qenë kështu ma në anglishtu aesthetically pleasing, pak ma e kënaqme me pa mënyra që është ndërtu video. Po fraza jote kështu ma e famshme është e anime mua, sa që në fakt është qa që famshme, sa kam fillu me përdo dhe njerës tjeri, krijues të tjerë dhe format të tjera të marketingut. Edhe dhe më thonë që ka ndodhë me vetit të tua është ti të bënë me uthtu kështu komplet në përvendit që i viziton. Po flasë kryesisht për restorante, ma vonë është a kaluna dhe të pjesë të tjera, më thonë edhe vlerësimet të tjera që i bënë. Po në përgjithësi, e kom përshtypjen që restorantet në vendin tonë nuk është janë fort të kështu qasëshëm në shta për me bo video të tila, qatë përshtypje e kam në përgjithsi, sepse nuk ka qenë në shani praktik që është bo ma përpara, nuk është që ka egzistu me qatë sa unë dini emision, nëse një farë platforme mediale që ka bo një dishka të ngjashme, pra që shkën i vlerëson restorantet e tira tira. Pra kemi mujtë me pa në shani qëtë bashkuarat Amerikës ose në vendet e Evropës, por në Kosovën s'kom pa dishka të tilë. Që ka qenë qasja e restoranteve, dhe më thonë karshi, ide, sande, me shku dhe me bo një vlerësim të ushqimit, të pritjes, të interierit? Fillimisht, unë e kom bo për qef, dhe më thonë, çdo pauzë, do të thonë jemi dalë me shoqni dhe kemi hungër diku jashtë, për shkak se nuk kemi pas kohë ose edhe mas punës, edhe erdhi ide që e pashë në Kosovë nuk ka për një me kreator që tregojnë ose vlerësojnë ushqimin në Kosovë, edhe e pava që adin ka nevojë edhe një farë problem solving, një farë qasje si me zgjidhet problemit, që njerëz nuk po din kur ku me hungër, edhe pse ka opsione, kanë shumë kërkesa, nuk edhe do vende nuk i din apo do ushqime janë pak më çuditshme për ta ose tutën me i provu. Po restorantet, unë në fillim
çuçet seka, fillim e kumbove shpërshev, domethënë kam incizu video, as nuk e kanë ditë, mandej kur e kanë pa që ka ec video ka pas sukses, më kanë kontaktuar, më kanë falendëruar edhe krejt këto, edhe kanë vazhdu për shkakun bashkëpunim me mua. Po për shembull ka pas restorante të cilat në fillim kur ju kumbo kështu për shef, nuk e kanë domethënë kthy mesazhin, as nuk domethënë kanë një çësje. S'kan kërfar qasë, dhe me thone, nashta dhe nuk janë të njohën me këtë pjesën e marketingut ma shumë e video, mendojnë që i duhet thjesht një branding edhe do postimet thjesht me foto, po unë menoj që video është e ardhmja dhe gjithë shka është ashtë vizuale, kështu që qaj është fokusi kryesor edhe i komplet botës. Pikrësh, edhe unë mendoj që bota se cilin herë ma shumë si domës edhe me TikTok-un, po edhe me format e tjera të Instagram-is, po dhe të videove të shkurtra, është u fokusu te për shumë dhe digital marketing, në marketingu digital, marketingu virtual që ndodhë, edhe kontenti për mbajtja që krijohet online, sepse në anën tjetër mendoj që ma pak rëndësi ka sa kualitativ je si biznes, ma rëndësi ka se qysh e shet vetën, qa është marketingu, qa është strategia që je të e përdor, edhe në anën tjetër qysh je të e tregu vetën si pak ma cilësor se sa vendet e tjera, sepse për vendin që ka kuqa shumë vende, humni që kjo është një ndër të mirat atë metat e kapitalizmi që të ofron shumë vende, edhe e përmendin që shumë shpesh ndodhë që qytetarët veç e kam problem në anën tjetër ku me zgjedhin çfarë vendi me shku, edhe po për mes këshillave tua mundem me ndjek një praktik ma interesante, mune me ditë ku me shku me hongër edhe tjera. Për në anën tjetër, Gresa, që ka konë vrejtë është në vedi që te i pëstën edhe në ushimet në restorante që shkon ka gogja shumë ushime kuzhina të huja edhe elementet të kuzhinës që në për kuzhina tradicionale tona nuk është i përdorim edhe atë shpesh. Marë këtu për shembë dhe frutat e detit, po mërej, përkundër që ka pa tjetër njerëz që hojnë frutat e detit, po përshemë si nësë kemi deti ofë, nuk ka qenë e farë kështu praktike edhe kuzhinave tona tradicionale. Qështë e presin qytetarët që pjesë, më thonë që ti po ashtu në shta i vlerëson ushqime cilat ata nuk i kanë pjesë të kuzhinës edhe përditshmërisë tyne? Po, edhe fillimisht u ka një lloj motivimi për mua që kjo se për nime, i hum pa që shqiptarët kosovarët në përgjithësi, janë pak të rezervuar kur është forja ose kur është ideja me provu ushqime të reja. Nuk e di pse, kanë qejf me shku më sigurt, do të thotë kanë qejf me hunger, mungi edhe that's it. Unë paka shumë me videot e mia, ju mundu edhe mi tregu njerëz vadin opsionet, mi tregu çka janë, për shembull, i kom përmend disa përbërës pak më të rish që i kanë restorante, tartufin, disa produkte detit që as nuk i kishin ni edhe më shumë komente funny ose komente pak paragjykuese se qysh për shembull ka ushim deti ku Kosova s'ka deti etj, po gjithçka, domethënë është e mundur, unë mendoj ka dalë dalë, mi pak edhe tu emancipu, jemi tu qas pak më mirë ndaj përbërësve të tri, pjatave të reja, edhe aty në pjatave pak më të famshme ose pak më speciale. Kështu që po mendoj ka dalë dalë, jemi tu shku edhe në aspektin që jemi tu u kon më të hapur ndaj qësaj. Pajtona edhe në anën tjetër po ashtu, pajtona që njerëzit vesh preferojnë me e vazhdu traditën vetë ushqimore mos me provu kuzhina të tjera. Mund të dokoj shumë interesant Gresa me punën e diasporës që përkundërshtohen në vende që kanë lloje të ndryshme të ushqimeve, vazhdojnë me konsumu veç ushqim tradicional. Që në parim nuk ka të keqe, po mendoj që është shumë e rëndësishme me provu nësha dhe ushqime të reja, kuzhina të tjera, sepse të edukon gjoxha shumë edhe kanë shije të mira disa prej tyre edhe është mirë me provu. Po pak e kuptoj diasporën, po mendoj vin këto edhe ju mungon ushqimi tradicional kosovar se ndoshta nuk e kanë çat shpesh anej. Edhe unë po mendoj kom çase si çdo kreator tjetër i TikTokut, Instagramit, kom çasin statistika dhe shoh që ka shumë të interesuar nga diaspora. Do të thon, videot që unë kom çase me ditë statistikat edhe të videot që ruhen edhe e shoh që diaspora shumë e interesuar me Gjermania, Zvicra, diaspora në këto vende kryesisht. Edhe po mënoj na kena super ushqim fantastik edhe për nime nuk i fajsoj se e di që këto vendet europiana kanë opsione sa dush për kritë nacionalitetë, po diqysh apet për Kosovës nuk kanë qatë shumë edhe i merë mali, of course. Disa gjanat të ndryshme, disa aspektit të ndryshme rreth influencerave që unë kisha me i trajtu, ka të bëjë edhe nështa me frymëzimin që e kanë me prodhu material të ri dhe përmbajtje të re. Po thëmë kjo sepse ndër të tjera është një varë domosdoshmëri, sepse në TikTok është shumë problem me njëta video me detalë dyherë. Do të thonë çat shumë ka përmbajtje që krijohet, çat shumë postojnë njerëzit video prej anë kanë botës, ku ne krijt varet për algoritmet në shatë video që ti i kushton më shumë vëmendje, por ka jashtëzakonisht shumë video që prodhon. Ne keq ajo është ideja e TikTokut, edhe mendoj se për me
për me prodhu në shani për mbajti që ka me pas në djekës, do është me bo shumë a shpesh, do është me mjë shëndru konsistencë, e përmende që këtë nëtu edhe gjithë dit ka njëherë me postuar pasire. E sa ka qenë për ty që kjo e lëllshme dhe nanën tjetër, sa ki pas inspirim dhe sa ki pas kreativitet, sepse mendoj që po më të pak të nuk funksionoj si individ, është faza faza. Ka faza që jëm super kreativ dhe kom ide, po mësë një kom faza që veç jëm blank, jëm hapsirë shë zbrazit edhe nuk kom na ide. Shumë pytje e mirë, unë e kom pa, jo veç në Kosovë, po edhe në përgjësi të këtë kreator që ja kom numenen, dollë që për shembul ndale, nuk postojnë mu apo nuk postojnë një kod gjatë. Unë e kom thonë që nëse i hi kësaj pune, i hi me konsistencë dhe po mënoj që tash ka fillu qatë shumë kërkesa e madhe dhe pejve të restoranteve me më thirë, sa që edhe mos me dash me punu në dut me postu. Një farë mënyre, unë pak edhe marrë knatësi, dyqyrë se është interesant, unë e knasht në adhe gjatë aktivitetit, gjatë eksperiences, në ndë më pëlqen montimi i videove, dyqyrë më pëlqen që gjithmon ka pëlqyp kreativiteti, dhe me thonë nësi merë do copa i bën bashkë edhe del një produkt final, edhe mandej normalisht nëse merë lajka ose merë komentet mira, dy fish motivan. Që aty dhe me thonë është kitë forja, kur t'i hesh një diqka e caktume, me hi me mendimin që këmë e kuon konsistent edhe me bu paka shumë një farë planin, që mos me prit veç inspirimin se për një me ka njëherë veç nuk gjen, po paka shumë ja imponu vetës, një farë disiplinën daj vetë vetës. E për mene që po intereson biznesët, dhe në që do bu du mu nalë pak ma gjatë, sepse dhe me thonë është një farë diskutimi e gogja i lartë, edhe në qoftë se influencera, ose qenit kreator, ose kryuës, ose qysh do të shueni, nëse është qashtje e profesionit, po dhe nalën tjetër sa pare i fitojnë, po dhe nalën të shdo dy dimenzione, para të profesioni, me në që është të verënëseshme me rritheksu, që fjallori nuk bëhet, nuk përdit sot, nuk bëhet update as shpesh, sa bëhet bota e teknologjisë, edhe sa avancojnë gjanat. Si do mos TikTok-u gjatë pandemisë, unë e mendoj që qatëherë është rritë, qatëherë ka marrë valën matë madhe, edhe po është profesion, sepse kjo është një diçka që disa njerëz e bojnë full time, të me thonë puna e tyne kryesorë është krimi për mbajtjes në TikTok. Edhe në anën tjetër, për shembull, ka dhe disa për tyne që përfitojnë gogja shumë financiarisht. Për shembull, unë kryesisht në kështu TikTokera, po i që influencera, kreator, krijues që i përcjell jon për jashtë, edhe kanë qenë njerëz të thjeshtë, qytetarë të thjeshtë, edhe sot mbrinë muftun në për ku dion në për organizime Met Gala literalisht ose edhe në për Met Gala të tjera të Hollywoodit, pra që atje kanë ndrime pas që atë fam të madhe, edhe rrëdhimisht mendoj që duhet pak me u përditësu në aspektin e mundësive që të krijohet, sepse sa ma shumë që të zhvillohet teknologjia dhe avancohen rrjetet sociale dhe mediumet e tila, ka mu kriju nevoj për njerë që kanë me mirë mbajt që ato dhe kanë me kriju për mbajtje për që ato rrjetet sociale. Që është ati qëtë pjesë, për atë ka ndodhë me pas në shane farloj për buzi njerëzin dhe punës që e bënë dhe mësme të parë një aftushëm seriosisht, nështë për shkak të përmbajtjes së TikTokut. Po, edhe hala nuk e shohin shumë seriozisht. Unë marr komente çka punon. Dhe qysh që kjo është njëna pipunve që e bëj. Unë normal që punoj full time job pe shtëpinë non day pass. Edhe normalisht vjen të ardhën stabile çdo muaj mi pas tamam se për shembull paguhet, për unë gati për secilin video paguna, edhe është profitabile, edhe muj me cilësu si punë dytë, të me thonë puna jam e parë është full time, puna jam e dytë është që krijoj TikTok, edhe nuk e di shumë është interesant që është njerëz për shembull mendojnë që është këtë pahiri, do të thonë që unë po shkoj bashkë këtë pahiri, po incizoj, po montoj këto nat ku po e shpërzoj këtë pahiri. Gjithçka është e planifikuar, gjithçka është me një qëllim caktuar, gjithçka është që unë për shembull kum pas kom që përmendet ti kreatorët e jashtë që kanë rritë tepër shumë prej po thonë pe YouTube-it e Dane Met Gala në tapetat e kuq, edhe ata janë inspirim i madh për mua, se unë nesër mas nesër mendoj diçka, më zgjenu diçka më të madhe, normal. Po, definitivisht, po, du të më konë update, du të më konë i përditësu me këtë sane që ndodhe, në më konë i hapën ndaj tyne. Që kjo puna që the planifikojmë pa diçka më të madhe, edhe unë mendoj që është tepër e rëndësishme në çdo moment që e krijon një audiencë tonë, e krijon një platformë tonë me njerëz mira, njerëz qindra mira, njerëz që dojnë me pa dhe me përcjell punën tonë, mendoj që është e rëndësishme që e konkretizoni diçka tjetër, diçka pak më të madhe, diçka pak më stabile në shta. Që që ke me ndu të ishet pjesa, ke konsideru në herë me pas një emision të andin, qoftë televiziv, qoftë radiofonik, ose diçka tjetër që kri qatë pun që e bënë në TikTok, me transmitu dhe me një platform tjetër, apo me ndonë që mënyra se që që ashtë ke zjedhë me buka, bëj ma shumë e formën në TikTokit dhe kështë e dashë në e mbajt aty? Më pëlqen ideja e mos më kohën komplet që ajo kohë që unë e shpenzoj edhe që investoj në fakt në qëto sene, mos më kohën vish e përmledhme në 50 sekonda ose një minut, komendu YouTube, nuk e di që shfunksionon shumë YouTube e verzioni gjatë,
gati, i vedjo vjen YouTube në Kosovë. Po normalisht ajo është, mandej du të më fokusu dy fish ma shumë kohë me investu, po nuk e di, unë e mendoj mu zgjënu në këtë aspekt, po të shohem si qka, apden, nesër mas nesër hindi qka një industri e re, mu fokusu dhe aty nëse më pëlqen, po normalisht, përderisa ekziston ushqimi, përderisa ekziston telefoni, gjithmonë kam bëu çit punë që e bëj, përderisa nuk del diçka më e mirë për mua. E te puna e pagesave, a do të thon pagesa jote, më falë ti se në shash private, po sinqerisht kjo ideja e TikTokut është goxha e diskutuar me kohëve të fundit. A është çështje që ti mundesh të paguosh edhe prej TikTokut në bazë të shikosh mris që e merr, apo në anën tjetër ki edhe për shkak të pagesa me restorante të cilat është ato ftojnë me shku atje dhe thonë që në këmbim të ku dioni pagesë, sepse është formë marketingut apo do të thon literalisht po flasim për një formë të marketingut. TikToku i ka një katër forma që të paguon, duhet normalisht mu regjistru që nuk je në Kosovë, po je diku në vendet që monetizohen, po nëse veqe arrit mundësin që me bukish e po poston nga një vendi jashtit, e ki metodin që paguhesh për shikime, që është shumë pak, e ki metodin që paguhesh prej këtyne giftave, këtyne stikerave të vegjel që ti qojnë komente, ose në live, do me thonë live streams janë një mënyrë tepër e mirë për me u pagu, edhe ka plët shqiptar, unë spiqu influencera, po shqiptar që janë pjese e live streameve dhe fitojnë shumë mirë. Edhe normalisht metoda tjetër është pay brand, do të thonë nëse ka product placement, pra të paguajnë që më koni produkt oferteja ose ti më reklamu diçka caktuar, që në këtë rastin tam, që kjo është mënyra vetme që unë po fitoj për momentin, do të thonë është direct pay prej bizneseve apo prej produkteve që mund sponsorizojnë. Edhe mendoj që do ka vend për krejt, kushdo që e ndëgjon që ta, nuk është kur vonë mja njëse dhe me prodhu content rrëth dishka e rrëth një industrie që ty të pëlqen, veç me fillu edhe ka dalë me mërrit dishka, sepse se të mos rinia, pse mos me bo për shpis, ose me dishka që ty të pëlqen, mos me pas pun, po me pas një, në fakt pun ajote me qenë dishka që ti e shion shumë, kështu që ishkom perfekt. Kavem për krejt. Në fakt edhe unë e pata konsideru një kohë, si të mos nës daily, më ka interesu gjithmonë shumë se qysh ka këshu komulltum në përbot me ta, se më përqar shumë ultimi, të kam shumë qak me ti për kulturat ndryshme, edhe pata konsideru një pjesë tjetësime me pasu, shumë një farë TikTok account, ku kom e pësu për mbajti në anë tjetër. Po tani kom disa gajrit e tjera, sepse për shambull, unë i tut nga gogja shumë klikimeve dhe thëm që nëse një video ka te, për shumë që kushmëri edhe tjetra jo, në kom mundi shumë kesh për këta tjetër, dhe tani tretën s'kom e bohet që. Se zonë që ashtë funksionar, më tonë du me bashkë një farë. Veç më se merë personalë. Lineare. E po, që ata, dhe më tonë, sa është për ty inkurajem ose dekurajem shikoj shmëria? Sepse, përmëri, e ka rëndësi në vetë, mund nuk mundem me thonë që nuk e ka rëndësi në vetë, po në shasa ndikon të këte, ta zonë nëse një video si japë te për shumë zare, dhe mundohë është tje për shumë, dhe vishë se merë për që shmëri që e merë një tjetër. Veç duhet me kuptu që është funksionën, për shambull, në këtë rast TikTok, ose algoritmi, që është funksionën psikologjia e shikusit në qatë platformë, për shambull, nëse se ki e ndronë e mirë, kërkush, nëse ki perfekt mesin e videos edhe fundin, kërkush nuk ka me mri dhe që aty, do me thonë, për TikTok, nëse dënë me paka shumë e di nëse s'kam ndëz një video, se e akum su paka shumë që dy vjet, paka shumë jo, po e akum su audiencës TikTokut shumë mirë qysh vepran psikologjia, kush hin aty, qysh është user experience, pra eksperienca përdorusit, qysh çka e mohon shikuesin deri në fund videos ose deri në gjysmë të videos të paktën, edhe do me thonë, nëse se kini intro të fort, mënoj që këtë është për intro, këtë është për një titull të mirë, edhe për një koncept të mirë, tani sa ti është villën, sa jo, ose vartët për industrisë normal, po ka një herë në TikTok, qa që sta merë menja, dhez një video, nështë ta ma pali dhe që sta ka marë menja që kur nuk dhez, për arsye të caktuar, gjithmonë ka një arsye se nuk dhez bashkë ashtë pahiri, po është shumë e çuditshme. Ka një herë dhezën do sene, ka një herë jo, a veç duhet me pusu ma shumë, me pa, me analizu dhe të vetë. Më ju mësë nga të rego krytë se krytë, dhe ta marim punën. E që stani. Që Alisa do në prej njësër, e në me mua në filan dhe sërante në Prishtinë. Po, në anën tjetër, ma herë të përmenë që ti nuk po i qunë këta kosovarët e famë shumë influencera. Unë për vete i qunë influencera, sepse sinqeresh kanë audiencë te për të madhe, që ka një herë grisë me gjithë respektin e ka dhe të keqën e vete dhe të mirën e vete. Sepse në anën tjetër gjithkusht po ka qasje me kriju diçka në TikTok, që e ka anën pozitive të veten, po me një aspekt tjetër mund me bëhet dëm, sepse njerëz janë tu e shfrytzu dhe për çështje negative dhe për çështje jo të mira. E shumë do të ndal pak edhe të komente që i kam pas, sepse unë për vete kështu veçu pata shoku, sepse çrë. Ta zonë se është një video që përtrajton temë shoqërore ose diçka që është pak më kështu kontroverziale, është pak më problem me diskutu, ti prat komente negative, pra që njerëz mund nervozohet tjera. Po me pas dikush një video që bën të ushqimit,
edhe me pasur komente negative, më bismu shabë me balancu, me falë që për e thonë. Ka lojët ndryshme të komenteve negative. Nëse është një koment që më thotë, Grejsa, kualiteti i videos është i dopt, Grejsa, që kjo pjatë, së do kishe mirë pse lavdove, adin nëse janë për një me bazë, i lo, ju përgjigjna, i marë në konsiderat. Po ka komente tjera që janë pak si shumë që ditshme dhe pak si shumë të frustrum, njësa njerëz nuk i kuptoj, për që ata nuk i marë ofendu se tepër, që thëm që a kanë këta me mua së mnjohin, kërë që nuk i marë hiq personale, edhe një sen që e bëj që të këmë kalzu dhe ma herët, është që nëse shon një komend që është diçka ekstremisht ofendu, ose me fjallë jo të mira, me një herë e heki, për arsye se ka një herë, e këmë vrej që influencon komentus tjerë. Nuk e di, ju do këtë vetja interesant, ashtë ta me shu diçka negativisht me marja 2-3 lajka, edhe mandevish i delete edhe i lovish pozitivitetin aty, po normal ato që kanë të bëjnë me videon, me kontentin tam, edhe jënë të logikshme, edhe jënë kritikat mira, i lovë. Po më janë shumë që po je ka që sinqert në fakt, sepse shto gjona mi tha dhe jashta kamerave, jashta diskutimit edhe po më janë mirë që po je po aqë sinqert, po në tjetër edhe unë pajtona, sepse në dërtë tjera, me hajtë soj di, dhe me thonë nuk është ke studiu ku dion e kuzhinën, që me ditë për bërë si tama me dënonën tjetër, që do me thonë që shia jote, më njëra si qështë e shemë mundet me konë subjektive, po. Pra ty mundet me të dukë shumë e bukur një pia që është dekoru, mu mundet me dukë shumë e shëmtume, edhe shkretë okay, nëse dikush e jap një koment që e gjikon që ato. Po koment që një kompandër të tira ka qenë gogja frustruse edhe thësh avish pse nëse nuk të intereson është bërë një skip adi në qaqe tjerë së shashtje sekundash që kanë thonë për shabull na ke lodh me këto video dhe që akum këthi bëma blok adi në shumë e thjesht bëma blok po, nëse zdo me më pa mu shumë është e thjesht gjithë shka është shumë e thjesht nuk po më kujtohet unë e kom një account në Facebook po Facebook në TikTok që nuk postoj kur gjovish kam e ta her pas here se më pëlqen që ke përbalja edhe ka shetë i video që ki bu me shështin të ande dikun me një në gërmine se nuk ka bëj dikun se të përdi sakt ajo rasti kur muna me gjet edhe ashtu vish e kum pa di sa komente edhe vish u bata nervozu shumë njerëzi sepse vish se kuptoj shadin unë në vend që mu gëzu që ka ndalë që është një abashk edhe që po natyre dhe po i diskutojnë edhe po i vlerësojnë ushimet e veta këtë i për është natshme sepse në anët i degrisa që ka mendoj që për mes videove tua mund është me bosh mishni njerëz me mendu pak pa mënyrë kritike erët asaj që ka pëshojnë që ka pëhangë që sinqeresht po thëmë se më duket që nuk e kena atë kulturën e kritikës ndaj çka po hamë dhe na çysh po na dogu. Domethënë nëse e pyet dikon çysh ka lutur nëse shumë mirë, atë nuk shumë rroll të japin shumë mendime rreth shijes të ushqimit, mënyrës së çysh dog, a ke pjata boll, a ke pjata pak, a dinë gjëra të tjera, se nuk e kanë ashtu kulturën e analizës të tillë të ushqimit. E mendoj që përmes videove tua apo kupton, tash njerëzit mundin të qenë pak më të vetëdijshëm, që më thonë, okej, okay, ka se Gresa ka fillu që shto të analizohet yes. Dhe unë e që shoshë gjithë ose këtë pavedia, adin të e ngu, nashta vetë i medë në tru, po shumë ide e mirë, bashko me fillu me përdojë. Po, përshë, ma. edhe në anën tjetër, përveç se u fokusum këtë shumë në restorante, po e kom përshqyp me që ashtu ke fillu në shumë mund njofë pak ma shumë për njerëzve kryesisht për mes restoranteve, po te përmendet që përveç tyne ti bën edhe review ose vlerësimi ose analiza ose vizualizim të aktiviteteve dhe të produkteve të ndryshme. A mund shumë të regu pak ma shumë edhe për këtë pjesë, dhe me thonë për punën aktiviteteve, qka, qysh për funksionon, qysh për pritin audienca? Dhe qysh, unë e këmë vrej që në Kosovë, për një me njerëz ideja më kënaqë që është me shku një kafe, një restorant, okej, okay, unë e restorante vetë për shkoj edhe për bëj review, po për një me, mendoj që kena nevoj me pas aktivitetit ma të ndryshme, diçka pak ma interesant, që të socializon me një tjetërin ma shumë, edhe kom fillu me për shembë me i promovu aktivitetet me shku natyrë me shoqni, me festu një ditë lindje dikon në vend caktum, edhe për shembë me shku me kolegë në një aktivitet me pikturë, për shembë, ku në video e fundit e jamja, edhe qështu do me thonë, qëto mënyra paka shumë edhe mi kalzu njerëzve që qëto jenë opcionet në Kosovë, nuk jena bash qaq për masë ose qaq të mërzet shumë, kër është punat e aktivitetet, edhe të produktet, mu si industrin pëlqen shumë produktet skin care, pra të lkurës, edhe është industri që shumë enë, edhe jenë krit njerës që tashtu së për shumë të emancipu edhe me shkujtë së dëmës, ja ka njistë mi u interesu për lkurën e tyne, edhe me që ato kom fillu ka pak mu mirë, edhe pse nuk është shumë ngjashme me këto tjera që i bëj, Po, edhe dhe me thonë review të produkteve të ndryshme. Varsësht dhe me thonë, mu më kontaktojnë biznese gjdo ditë gati, më duhet paka shumë edhe me zgjedhë qka po kom qef me reklamu, qka jo, është me rëndësi mos me reklamu di qka që se ki idejnë për që atë sen, pra pa e testu, pa e shiku mirë, pa e provu disa ditë, dhe mos nësë është për lëkurë ose di qka të tilë,
edhe dhe sidomos nëse është ndonjë aktivitet që për shembull mua nuk më pëlqen ose nuk ka të bëjë me mua ose çapo di nuk e pak a shumë i filtroj edhe këto ofertat. Po është shumë shumë mirë dhe është ndershme në fakt me filtrua ofertat sepse ndër të tjera e hub kredibilitetin publik, mase ne si anis kështu vetë për hit të parave po them, a din me promovu çka do, edhe njerëzit ju dalin kundërta, mase ne vetëm ndonjë që hub kredibilitetin edhe rancin që ta japin edhe videove të tua edhe të tjera të tjera. Po tregom e përmendë se ka pas biznese, sidomos restorante që do kanë kthyer mbrapsht me falënderime, ndoshta se ka shumë një rrit, nëse jo detyrimisht, ndoshta personazh njerëz që shkojnë të paktën në marketingu, po ta zonë se ka qenë restorani në shtat kreditë që njerëz kanë dëgjuar përpara, tash të paktën ja din emrin nëse asnjë gjë tjetër. Po 100% unë në fakt jam çuditë edhe vet, unë thësha okay, po i shoh numrat, po i shoh 100, 200, 300 mijë shikime, like, create, po kur restorantet apo bizneset më kanë kontaktuar dhe më kanë thonë hey Grace, çdo ditë kena për shembull njerëz që vijnë me screenshot të videos tone, vijnë me foto tone me produktin që ti e ke qitë dhe thonë po du me provu qëta që ka qitë kje vajza. Që një në nënë pëlqen se përshon që ka rezultat edhe aktual, jo vesh virtual, po anën tjetër po pëlqen që njerëz edhe po janë topën me provusane të ndryshme, që shumë interesant po më duket për kosovarët dhe shqiptarët. Pajtona, po a din çka mua më streson që kjo? Mua më duket masanejt që ki te për përgjegjësinë çka thua dhe çka bën, sepse sinqerisht a din po më unë çer mua më pëlqen me diskutuar me njerëz të ndryshëm edhe më pëlqen me dëgjuar, më dëgju sa më shumë njerëz edhe nësha me pas mundësi më ufor më shumë njerëz. Po në anën tjetër Gris e ndjeni fal përgjegjësi çka do të qysh ju thonë. Çka nëse çaj produkt që ty të ka pëlqyer ose çaj ushqim që të ka pëlqyer, shkon dikush edhe nuk i pëlqen hiç. Unë nëse shkoj ndodh për shembull, thirr një biznes ose një kompani ose një restorant edhe thot, a mundesh me na postoni një video me i bo review, nëse është diçka që nuk më pëlqen shumë, thjesht nuk foli shumë për çat pjatë ose nuk e qes hiç, po në përgjithësi unë foli veç për shijen tamë. Do të thonë unë keq a bëj, unë për shembull më ta sugjeroj në fund me shku me provu, po nuk më të thonë që është 100% e mirë komo të pëlqyej edhe ty, se në fund fundit është shija jamë. Pikrisht, edhe po më nei çajo edhe në fillim e përmenda që është goxha subjektive, edhe tek e fundit çka i të voti nuk është po i thu kërkuina që shko gjithçysh provoja shumë ja imponu, po veç që të rekomandon bash shijes tonë edhe mbas idesë tonë. Edhe mua çajo më duket shumë interesante. Ose vetëm të ndo eksperiencën tamë, nëse mundesh me pa një çat aspekt. Që unë më nëjë që qaj është ideja e TikTok-ut. Unë më nëjë që ideja TikTok-ut është shumë share your stories, mi nda përvojat e tua, mi nda ngjarjet e tua, tash ata janë ato gazmora, janë ato edukuese, varet, edhe ka vend për të gjithë, sepse disa njerëz po dojnë me u argëtu, për shkak disa njerëz dojnë me eduku, sepse TikTok-u i ofron të gjitha. Se mbrami, për shkak të përshtypjes që njerëz kanë qenë pak më shumë argëtim, pak më shumë kështu humor, sepse ditë lodhshme, ditë mundëshme, edhe ti nuk donë aty më shku me pa politikë, i tha kjo këtij, e ftoi kjo këto, a din vini qetësie pak më e madhe TikTok-u e kompleksion me çfarë. Vin pak edhe kësi kontenti që është shumë qesharak ashtu edhe që smunohet më kuin qesharak, ndoshta do njerëz që vetë postojnë TikTok-a thjesht të pëlqejnë, a den ka personazhin TikTok që ndoshta hiç nuk tentojnë më bë funny, po na i shpërndojnë me shoqënia di na ndreshin ditën më thon. Unë si content që e kam pak më gjatë, për shembull, ju se kam 7 sekonda 10, po e kam gjys minutë deri në 1 minutë diçka. Unë postoj gjatë ditës, edhe kam paqë që shumë audienca, do të thon ka mes dita, ka koha pa uza, hinë ma shumë këshu në ushqem, edhe pak a shumë e kom targetu që atë ko. Po, dhe me thonë e kom pa që edhe koha kur postohet diçka ka shumë rëndësi. Rëndësi. Definitivisht ka shumë rëndësi. Po në anën tjetër, Grisa, unë mendoj një met që na kalon TikTok-u, ose të pak të në mua, mëse ne putu më di qka është për vuja jote, ka të bëjt që na ka instalu, na ka stimulu trunin me pas vëmendje të shkurtër në gjana. Fillova me pa një ditë një film në Netflix telefon edhe më beson që çdo 5 minuta veç kisha nevojë me ndrua aplikacionin me një aplikacion tjetër ose më apo swipe. Edhe kjo ashtu goxha shokuese, a dinë që do të thonë na ka instalu, na ka simulu trunin veç çata mbonë shumë përshtypjen film më herë çata që nëse fillimi s'është interesant veç kam ja bën njerëzit skip. Po i ki 3 sekonda fore, nëse veç nuk ju pëlqen 3 sekonda i parë skip, nuk ta japin asnjë shans më shumë. Po definitivisht na ka ndikuar në këtë përqendrimin më kon shumë i shkurtër. Filmat më veç unë kam paqë edhe filma po shohin njerëz TikTok me part 1, part 2, part 3. Ama më shumë me çfarë që filmat janë pak të kadalshëm, kështu që hajtë hene këshire një 2 orë më shumë. Po pi ose investoj tash, Po në anën tjetër edhe sa ta komplikon që kjo punën për shembull që dush me përshpejtu pak gjëra që i thunë sa për shkak të hapësirës, atë se ki 30 sekonda që ne shakimi gjyku ose kemi lërsu 5-6 pjata ose 5-6 porcione. Duhet me i zgjedh fjalë shumë mirë disa herë,
më me thonë dhe një 10 herë në gjizoj zonin tem të i spjeguse, mdoke që ose foli shumë shpejt, ose ja huqin një pjatë, ose do të me koordinu shumë mirë kohen. Mm-hmm. Po në fund fundit, në TikTok ka shumë audiencë këqyrin edhe dhe në 3 minuta. Dhe në TikTok e ka hek 10 minutëshin, pra video shumë të gata, se ja njësi më bo pak si YouTube edhe për YouTube, njërin YouTube. Kështu që, po, ka njerë që veç e lëshojnë, bojnë diçka tjetër, adin, passive behavior që thojnë, adin, e këshyrin pasivisht, e ngojnë, edhe, po, mund është me postu dhe gjëra ma gjata, adin, është kejtë varë që farë audiencë ki. Edhe, në anën tjetër, unë e kom për shtypin që ka njëherë mundet vesh me të bo me humbë në botën e TikTokut dhe mësë me qenë shumë prezent. Mm-hmm. Në thonë nështë është një që i kom që e një influencera dhe që ka në audiencë që kryu në konstant kështu për mbajtje, gjithmonë i pësë që to. Në thonë, të zonë, ti kur shkom në një restorant, sa mundesh me menagju kohën që ti edhe ushqian ushqimin, edhe bën muhabet me personin për ballë, po edhe e bën një review dhe bën një video. Shumë pyetje mirë, unë e kom gati një vjet tash që po incizoj, qështu edhe qa që kom normalizu me incizu, normal shoqeft mija jo hi pak nerva, shoqnis, adin se si të vjen pjata one me blitz, me drit, me telefon, po qa që shumë ju mbo ekspertin që të anë se gjdo mujë dhe me thonë të e bo shumë shpesh, sa që e di sak që vishë 3 sekundat, që me thonë vishë 3 sekundat që kom i qitë në video, e di sak që ta me incizu. Edhe ato vishë vazhdojnë folin, mo u bo super normale, kështu që ndikur njeri adin edhe e bo një farë ekspertizë edhe në qatë aspekt. Kështu që për më kuon aty, për menoj jam aty se qa që kom bo e kom bo si pun të amen të aman. Edhe në fakt, që ka menoj që për menit pak të nune, që ka kuptova, hajlama shumë edhe binda vetën në njëtë besoj dhe dëgjus, është nuk është bashkë qaq punë thjesht me qenë TikToker dhe me klupën bajti në TikTok, se e marëm shumë të mirë qenë, atër vish është një video. Dhe në njëm të e pas, atë kjo artë e ki një plan konkret të sësiles video, që përveç gjirimit edhe montajës e tira të e mendojnë kur mu postu, e që është mu postu, edhe pasen e ja, për masi që e përson nuk përfundon puna, se po e vrejgje prape e analizon edhe që është ka funksionu, që ka bu mirë, që ka vez, që nuk ka vez, ku pa transin, cilin vend shkoj, atër që është sinqeresht një varë për kushtimi, që ai madh që i bëhet asaj video edhe ndër të tjera i dash me pas vëmendjen e vet edhe secili person që i bën aty mos më marr apo këta të TikTokut sepse është tamam profesion, është tamam për kushtim që dikush ja bën. Nuk e di për nime, unë thash fillim që nuk e kuptoj që shmendojnë që është këtë rastishme, a den e ki një minut për shembull content e ki tin që zume me dritë mirë me muzikë me voice over të mirë e krejt edhe mendojnë që kitë është rastishme. Unë më me cilësu që është part time për mua, part time job. Do të thonë ditë ja kushtoj ndoshta një 4-5 orë të mira, duke përfshirë këtu hulumtimin, incizimin mua ekstrem më shumë orë. Po edhe montazha që merr kohë, edhe tani këto teksti e përshkrimi e publishing e këtë, më me quaj definitivisht si një part-time job. Edhe është punë kreative, sepse ti dush me zgjedh fjalë të duhura, fjalë që ju intereson njerëz dhe që mund të marr vëmendje në tyne. Tani një përshkrim të duhur, tani disa hashtag të duhura, atë është goxha ka bëj me kreativitet, se unë shoh gjithmonë si form marketingu, edhe di që marketingu nuk është gjëja më e lehtë në botë më u bë. Se ne vjen duket ndoshta shumë lehtë edhe reklama që shohim nëpër televizor që në pak sekondë që mëna që realizohen lehtë. Po kur kom qemi në reklame, kom pa që gjërohet, kom thonë, oh wow, se kërkon shumë ditë sa ka vlerë që ai një sekonsh. Po, për me mendu që shë bën, edhe sa rëndësi ka pozicionimi, edhe në vetjet e TikTok, kur i shosh është një që bojnë, më thonë, jo e pa ta dorën shumë afrë kësaj, shumë afrë kësaj, adin dhënë qatë detaje që ti nuk i menon, që a shumë në përdiqëmëri, po në vetjo ki mundësi me i pa dhe duesh. Nashta ju do këtë audiencës pak e fështirë, ta që pe bojnë, adin është shumë fështirë, shumë orë, është shumë përkushtim, shumë kreativitet. Menoj që Kate janisim dhe që është pak ma dopt, abdin, janisim pak ma rol, janisim ma pak profesional, po vishim do të mja njës, abden vishim do të me postu, me majtë disciplinën, konsistencën tonë, edhe dikur që ato nështa 4 orë në dite që i ki pas, të këthejnë në 1 orë, që tash i krynë shumë ma shpejt, i bëdë ma profesional, edhe gjithë shka improve, vishim bëdë ma e mirë. E ke mendu në shka me shku dhe për te Kosovës, me vidjet të tila, me bo në Evropë, se edhe ku jo, edhe ku flitë në Shqip, po edhe pse jo, me ndë kur nuk flitë në Shqip, se në shamë është me targetu një audiencë anglisht folëse. Po, unë nuk udhëtoj edhe qa shumë sa kisha pas që me udhëtu. Vizat, bre, vizat, pak vizat, pak bugjeti, po duhet. Po, për shambull, nësi kom tri udhëtime në vetë, që ato komplet mundona me i shfrytëzu, ne bile herë në parë që ja kom njësë me pësu video me zo, ku në krymë ku në Budapest. Edhe 3 ditë e kom bo si vlog, 3 ditë kom folë në që ato video, dhe pe asaj
aty në vlog up komis me full edhe për vedjet për restorante. Unë udhëtimin tjetër që kom, kismet, inshallah gjithçka shkon mirë, e kom në Itali në Bregdet, edhe po kom qejf gjithçka me incizu, gjithçka me bu si eksperiencë, hajde me mu, nashta komplet këtë aktivitetet që ka i bëja aty me ndoa me audiencë. Te inkurajoj me bu, në çfarë qyteti kemi shku? Në ishullin Capri, në Positano dhe Sorrento, kismet. Okej, unë spinjo asë njënën, po nëse shko në Milano, kiçka me pozitu për restorante, gresa, se... Adin, përveç ushimit, edhe shumë interesant, i kanë disa praktika të restoranteve. Për shembull, pagesën e bën te dikush tjetër, porosin e bën te dikush tjetër. Mbas tani për shembull, ketchup ekstra nuk guxon me lyp. Jan të ndalume. Po, e ke të ndalume. Adin më shumë të fali deshi, kanë disa praktika që janë interesante edhe kështu në aspektin kulturor me i mendu. Po të pak për konkurrencën që e ke jashtë tu, po ti për çfarë bëje spicy showbiz drama, çaja po na duhet asaj po ja gore. Po në anën tjetër po më në disa njerëz në shaqë i bojnë lërësime të ushqime dhe restoranteve jo në formën e përmende, adhe në fillim jo në formën profesional në shaqë dhe kështu që është pak ma aesthetically pleasing, pra që përfshin video ma të bukra, ma qetësuese, po ka për e tyne që bojnë. Qështë e shep punën e tyne, që vlerëson punën e tyne, dhe më rake mendu në herë në qatë kontekst, në qatë aspekt, apo vishë se marë në shamë? Jo, unë e mendoj, unë e krejtë që ka bojnë kontent gjash me mu, i për cili, normalisht, edhe kom qef me ditë që ka bojnë, qysh po integrohen, qysh e kanë konceptin, që ka po bojnë dryshe për i meje, normalisht, unë e gjithmonë konkurencën kryesore kom e vetën, munona, për shamë, më konë ma mirë se mujnë e kalium, më konë ma mirë se vitin e kalium, po normalisht është mirë me i pa, une mundona, kretë vja kom fëllo, kretë mundona mi komuniku, me, po mënoj me i komentu, me u kom për krasë ndaj tyne, edhe dhe qysh, si që thash ma heret, kretë për krejt ka ven, adin dhe qysh sa ma shumë, ashtë ma mirë, nëse është videoja edukuse, inspiruse, po të mëson dhe qka, po të qështë me përvu dhe qka të rej, pëse mos me pa sa ma shumë influencers. Pajtona. E në anë tjetër, përveç këtyne që postojnë video, pak a shumë me përmbajtjet të ngjashme për të tjerët, në thonë sa e për cilë TikTok-un e Kosovës, me ndërse me ditje dhe video që i prodhojnë njerëz të tjera. Edhe industri tjera, po mendoj. Edhe industri të tjera, po saktë, s'më kujtoj kjo fjala. Unë, po mendoj, unë duhet me najtë, edhe nëse du, që s'është e mundu, një mësë me dasht, me hinë TikTok, duhet, se dyqështu të mikëqyrë pak trende, dush mikëqyrë pak me hullumtu, qka është in, qka o ka bojnë tjertë. Une normalisht e kom pasi me thojnë for you page-in, këtë faqen kryesor TikTok-ut, veç sa në tjashtë, si që ashtu dojsha me dizajnu, po tash më ka këthy këtë në Kosovë, se tu e përcjel të regun këtë. I përcjeli edhe më pëlqenjë që shumë po gjdo herë ma shumë po përditsohën edhe po janë një hap gati dhe me krejt kreatorët e tjertë tjashtit. Edhe qëta unë e shumë e përkrahi edhe dhe që është ma shumë e shosi konkurencë na me tjo ashtit me imri ata ose dhe me i kalu se sa nam mes Kosovës dhe që është Pajtona është Pajtona, se më thonë në si sociologi që ka shtu ju rek, sa që ajdo më zëshmë një solidaritetit me gjana që i identifikosh me ta, tira, për Pajtona, pëse jo, edhe po më qenë shumë që po e ki që qasje ka vend për të gjithë, nuk është ideja me pasi konkurent, dhe të rimesh një person tjetër, adin, sepse te ki platformën tane përshien tane mendimet e tua, di kush i të reka përshien dhe mendimet e veta, te ki një mënyrë tjetër të të bomit, krimit për mbajtjes, di kush i të reka një tjetër. Po, për shambull, unë e shë që une, të pjesa ushqimeve, kom ma profesionale, kom ma nuk bëj humor, abdë në qësë gjithë shka ma estetike, intro t'i bëjt mira, qësë persona, ngjyra, kompozicione krejt, e për shembull e shoqë dikush e ka fokusin për shembull në humor, në brand identity me një intro veçantë për shembull, një stil pak më interesant, një target audience, nashta kena industrinë njëjtë, po e ka audiencën pak më ndryshe, abdin. Po, edhe që ajo më ka duke interesante vetit e tua, sëpse, të më thonë, nëse fillon, ku dionë me dishka që është pak ma aktuale, me një humor, e ki pak ma të letë që ku është mënin dhe algoritmi në shta. Edhe, qëre, të më thonë, me gjithë respektin, vetit që kam pas hashtag Louise Ailey, gjatë kohës e Big Brother, gjithë që shka dhe, gjithë që shka pas mira klikime, që sinqeresht, e kum pas që, ti vishë e lezoj që dishka ku dionë për delet, edhe pa isha të hashtag Louise Ailey, vishë mujtë me mëri që ku është mëri, e të ti, të më thonë, që ajo ka bu gjithë mund për shtypje, që adin, të më thonë, e kim bajt në shta mënyrën tonë të bomit, edhe të më thonë, i ke qëndru goxha stoike qasaj. Po përveç bizneseve, ushqimeve, po mënej, edhe aktivitetet që përmende, po edhe skin care products, pra produktet e kujdesit të lëkurës. Çka tjetër ke mendu në shanë atë ardhme, nëse a e mendon për shambull, a e kishe pranu ndo një firme që nam brand ambassador, pra ambasadore një brandi caktume? Pytje perfekte, do me thonë. Une... Shrezo me i rastin. une, për momentin që a bëj, është si pun të tretë që e kam, është me menagju
TikTok accounts edhe reels, do më thonë krijoj content, jo me fluta, po krijoj content për bizneset ndryshme, për shambull për një biznes patundshmërisë, për një biznes trajnere profesionale fitnessit, edhe për gastronomi, që i kom që tash i menagjoj, postoj çdo javë video për ta dhe shkojnë që zoj. Jem shumë e hapër për brand ambassador, do më thonë normalisht më duhet me zgjedh, kom pas oferta, jem halatu i mendu dhe të u shqyrtu, po pse jo, unë po më doket shumë, profesion i mirë, edhe veç për pres me u zgjenu ma shumë edhe me pas ma shumë sukses. Mm-hmm. Shpresoj dhe të dëshiroj suksese. Nëse une e bindi vetin që po të mja njës TikTokët, po dhe kush dhe prej dëgjuzet tonë që është të e konsideru, që akshin me qenë disa gjana që te kështë e para lajmëru një person para se mjë kysh në shumë përmbajtis e TikTokët, që akshin me qenë disa prej kshila, disa prej kritikave? Okej, në ne është fokuson që atë industri që ty të pëlqen, çka do që është ajo me produkte, make-up, me ushqim, me nashta me fitness, çka do që të është, vendos njëherë kone ki target group, vendos bëne disciplinën ose planin, sa herë kime inqizu, sa herë kime postu, nësja ka dal-dale, mësë ja vetit nashta dhe qaqë shumë stres, ti postoj tri, nësja posto pak edhe jo shumë, nëse zdoke në ty shumë njëra, postoj. Veç postoj se TikTok-u ta shty nëse e shetë që ki konsistencë. Dhe me thonë, edhe vazhdo rregati u trendeve, rregati u muzikave që janë in, rregati introve, bëre interesante, munohu çdo herë edhe më shumë më ku një hapë ndaj metodave të montazhes, metodave ndryshme a me folë në video ajo, ose që me bu diçka ndryshe, që ka idhe zë këti këqyre kompeticionin analizoje pak, kone ki konkurencë dhe këqyri që a bujnë venet jashtë, me merja aty në praktikat. Mm-hmm. Edhe në anën tjetër, kësa kom përshypin që njerëz masaneta avëjnë vesh një etiketë punës që e bënë, dhe më thonë të njohën veç si kresa TikTokut, se kresa restoranteve. Mm-hmm. Sa mënën që kjo është pak shto kufizu se punëve që e bënë, sepse në dërë të tjera, të ndaj se informuar për publiku, na kena qenë pjesë bashkë një programi, po unë nuk jam ohet, ti vazhden me qenë, që është ambasadore e re evropiane, që është gëgja kështu prestigjës për të rinjë dhe të rejat e Kosovës, të e konsideru që nuk jemi pjesë bashkimit evropian me pas një titull të tillë, në thonë edhe ti bënë shumë gjanat e tjera, e që ata sa duket limitu se kështu që audiencat se një veç për qatë. Po, dyqysh, nuk e di, nuk është që më dikon shumë, se dyqysh ma shumë e kom që thash për fillimit konkurencën me vetën. Ashtë e shë vetën si ambasadore, e shë që nashtë atjetë për më shumë ngrisa TikTokut, po e di që nesër mas nesër kam në më po ndryshë, kështu që e shë si fazë. Jam e mësumë i po shumë sa në njetë si proces, kështu që I'm okay with it. Mm-hmm. Edhe, a këmë ndu në hajtë qka është naj produkt ose naj industri që s'kishe dash kur me promovu? Të më thonë, te përmenet që e bëjë filtrimin e ofertave, po është në diçka që vështirisht nuk preferon. Industri, së përdi që shme thonë industri, unë jam shumë i hapur ndaj këtë industrive, po më në zgjënon adhe më patun shmëri edhe në sene që sta mërmenja, estetike, gastronomi e krejt, po ndoshta vesh diçka që ka të bëj për shambull që nuk e ka qëllimin e mirë në përgjithsi, që është komplet gënjeshtër qaj produkt ose nuk funksionon fare bilet bëndëm, ose diçka që është për shembull diçka që i dëmton kafshët ose që janë këto produkte që kanë testime me kafsh, mundona me i përcjell, mundona mos me i promovu, e që to pak a shumë po varet, ose di. Mm-hmm. Edhe në anë tjetër me qenë se kështu po ja afrohemi fundit të bisedës, unë po duvesh me diskutu pak sa i rëndësishëm është marketingu për një biznes. Se shoshnia që punoj marketing më thonë që ende nuk e kam parasysh disa biznese, disa... 100%. Sa e rëndësishëm është marketingu, që të shka sot me ndesh është marketing? Po e vërtet është edhe une e di edhe besedoj me shumë agjensionet edhe shoh që kanë shumë probleme me biznese pronare që janë shumë të mbyllur, nuk janë të hapën edhe nuk e kuptojnë sa ka rëndësi marketingu. Ti veç me pa për shembull Amerikën që nështë 60-70% të ardhurave investojnë komplet marketing, 40% nështë në kualitet në produkte e krejt, në që ato i munis e shoh që ka rëndësi. Tash është gjithçka gati marketingu në Kosovë, ja ka nis pak me hin sistem edhe me kuptu në ashta njerës, po po më pëlqen që ja ka nis me kuptu njerës që du të më konë një hap me kohën, adin nëse videot po dhezin, hin edhe tin video, adin nëse ki po shë rezultate, vazhdo me qato, adin, edhe po më pëlqen ti për shumë, veç shpresoj që vazhdo në dhe janë sa ma të hapën daj këtyne, daj marketingu, si dëmës. Pajtona, edhe është mira ma e shpejt, se gjysht ti mund është me mrit e mira njerës, dhe më thonë marketingu online, edhe në anën tjetër, e përmende shumë që shumë biznise, shumë kompani që janë multimilionshe në fakt, ma shumë se gjysmën e përfitimeve kryesisht e bojnë në marketing, sepse çaj është e rëndësishme. Do të thonë, kam pasur disa video në TikTok, që do të thonë veçse këtë gjë sa e rëndësishme në marketingun. Ta zëm nëse është një çu shuhet, unë çu një bankomat, ti shuhet bankomat, po janë këto
Jo bre kompanit, a për tini për shakun fjallin këto të kafeve, që mune shë marrë kafe për shambla, dinë që jënë të farë bankomati kafe, vending machine, vending machine makin me produkte që ishte në monedhën edhe në zirë produkte. Bravo, trafike, vokë digitale, nuk për di që shmi këto, nuk për di, edhe për shambla theke që nëse ojë veç një, njerëzit ka me mëndu apo mpijet një kafe, aspo mpijet një kafe, apo mpijet një filon pije ose një uj apo jo. A nëse jo në dy, thëj ke ju ndikon njerëzve në psiqik, sepse thëj ke apë marrë këto, apë marrë këto, apë marrë këtë loj kofa, këtë loj kofa. Së është më opcioni po ajo, po është cila. Cila. Edhe të ndonë vesh ma adin, kështu vesh e ritheksoj, ke sa e rancishme është marketingu dhe në anën tjetër të restoranta në Kosovë, ki, sa nuk thuhet ma shumë se sa që ishtë dash në pas, që sinqeresht, edhe ma herë të përmene që na jena pak që është një e qefit edhe adin e kafeve tjera, u në mënin që kena shumë a shumë kohë të risa që mendojna që kena, sepse njerëz e tjonë vazhdimisht në për kafe, në për restorante, atira, atira. Dhe ta qysh, mundesh me dominu te për mes që ty në gjanave, nështa po interjeri ka rëndësi, po ushqimi ka rëndësi, kualiteti, audienca që të vinë, po mende që masë shumë dhe rëndësi ka pikrish marketingu. Definitivisht, ka, po në kompanë Kosovë qasin e kam për shembul sa mi këpritës janë, sa i majnë kontaktet me klientat besnik, sa e kam për shembul një produkt me një që e lupin krejt, adin, sa ka, krejtë senet gati i bojnë, shumica dhe nuk e bojnë marketingun. E, ta një ka dal-dale, ku ti në sistem marketingun dhe shumë, hej, adin, marketingun po vyka dhe po mi reklamoj ka shtu produkte ma mirë, sësa me ardhë mi pa ata me i silësu vetë, e përdorim, po ka plet metoda që restorantit pëmenohen se normalisht konkurenca e bënd vetën, po shumë mirë, se të qysh konkurenca, të bënë më kur ma i mirë, pse jo. Edhe grejës për fund, po du me ditë nëse nuk i di shka tjetër me shtu, nështë ta vish me e tregu njerë dhe qysh munden me të gjetë, edhe qysh, cilat të nështë ta planet tua për tarblën, po ti më te përra shumë si për parti politiki, për fëshasë që dohë të duhet, qka të të bërë një me Prishtinë në 4 vite darshme, po ti më thonë, a është nështë ta adër me mbajt paka shumë këtë stil të prëdhuarit video dhe krimi të përmbajtjes edhe në këto industri paka shumë, apo jetu me ndu dhe ki plane shumë a specifike qka dhe qysh kemi bo? Okay, që kom e majt kontentin, kom e majt, ashtu në nuk e di, a, besoj që e vazhdoj me ushqim, se më pëlqen e tamon kështu knashna, kom qef edhe, për shambull, jem të vazhdu edhe në produkte me skincare, edhe gjithmonë në kom studiu design të modës, edhe her do kur e di që për me qelë një biznes të modës duhet bukur një farë bugjeti, kështu që ato e kom fiksinim pak ma të lartë adin, pak ma që duhet ma shumë me investu, po, content s'komun alë kërë të bo, se është diçka që më pëlqen të për shumë, japë knatësi edhe është gjithmonë in. A din diqysh të vlerësohet, këtë puna e muni. Mu munën me më gjithë se më pyte, unë jam në Instagram, Grace Avizits, kjo është Instagrami ku kam vetëm aktivitete dhe restorante dhe gastronomi që unë e bëj review ose i tregoj. I jemi personal është Boshtra, që është në basë në bëjemri tem. Kurse në TikTok, jam me emrin gërë E-I-S-A, Grace. E pse kjo i e? Kretë pa hire, kretë pe filimit, po nuk e kom dryshu mu. Grace Boshtra, unë është me shkru po ashtu. Faleminderit shumë, të shtofshin djeksit, të shtofshin pare të kompanit e bashkunimet, sepse menoj që ka prodhonë shumë veçantë edhe e menoj që e meritoni me njohi hala më të madhe, nese më të madhe vështë të bodhë krej Kosova se një milion vëtë e kanë po, që veç e milion që tjetë që kanë bëjt për e po. Njësa faleminderit ke shumë kënaqësi. E me qenë se jemi ne të TikToku dhe të YouTube, Radio Dukagjini është në të dyja këto platforma, kështë që vazhdojnë me në ndjekë edhe atje. Të gjusë të dashëm, faleminderit shumë të gjithë juve që shëndrut me neve deri në këtë orë të vonë. Ne takojmë nesër me D Podcast në po të njëjtin vend dhe po të njëjtin orë. Ju deri atëherë mirë mbeqe dhe vazhdojnë me programacionin e radios më të madhe në vend, Radio Dukagjini. Natën e mirë.